Policia vendore Durrësi deklaroi se nisi procedimi penal për 4 shtetas për veprat penale, fshehje e të ardhurave dhe mos pagimi taksave dhe tatimeve. Specialist për hetimin e krimit ekonomik dhe financiar në drejtorinë vendore të policisë Durrës, mësohet se në vijim të punës të tyre për parandalimin, evidentimin dhe goditjen e krimit ekonomik, kanë ushtruar kontrole ndaj tregtarve që tregtojnë mallra të ndryshëm pa licencë dhe pa dokumentacion për katës. Në vijim të veprimeve u proceduan penalisht shtetasit me inicialet AA 44 vjeç, ES 44 vjeç, TS 31 vjeç dhe BB 45 vjeç banues të Durrës. Këta shtetas mësohet se u konstatuan në lagjen me numër 11 të Durrës përpara sheshit pranvera duke tregtuar pa licencë dhe pa dokumentacion për katës, telefona celular dhe aksesorë të ndryshëm, të cilët u sekuestruan në cilësinë e provës materiale.